Prokuroria e Shkupit ka urdhëruar zbatimin e procedurës hetimore kundër dy personave me origjinë nga Kameruni që dyshohen për falsifikimin e thuaj si 1 milion eurove. Të dyshuarit me origjinë nga Kameruni, njëri banori Francës kurse tjetri i Luksemburgut, më 4 tetor kishin bëritur në vend kalimin kufitar në aeroportin e Shkupit pa dokumentacion valid dhe mjete të nevojshme financiare për hyrje dhe qëndrim në vend. Gjatë kontrollit në bagazhin e tyre janë gjetur mjete për falsifikimin e parave. I dyshuari i parë në bagazh ka patur 3.724 copë letër të zezë të prera me madhësi identike si banknotat e eurove me print të dukshëm prej 50, 100, 200 dhe 500 euro. Tek i dyshuari i dytë ishin gjetur 5.632 copë letër të bardhë të prera me madhësi identike si eurot originale, me print të dukshëm të parave prej 50, 100, 200 dhe 500 euro. Sasia e përgjithshme eurove të falsifikuara ka qenë 902.150 euro. Tek të dyshuarit janë gjetur dhe dy shishe me lëngje që shfrytëzohen për diferencimin e letrës rëndomt, nga ajo me të cilën shtypen banknotat si dhe një UV-lamp. Prokurori publik deri tek gjykatësi i procedurës paraprake të gjykatës themelore penale Shkup ka dorëzuar propozimin për përcaktimin e paraburgimit për dy shtetasit e huaj për të cilët ekziston rreziku të aratisen ose të përsërisin veprën.